Për sa i përket nismës, qoftë edhe ndalimeve të simboleve të komunizmit në Shqipëri, unë e shoh jashtëzakonisht të lidhur, okay, me procesin e dekomunizimit që u përmend këtu, por gjithashtu edhe me një proces që ka filluar faktikisht që me rënien e komunizmit në Shqipëri në 91-shin, 92-shin, 93-shin, pra me ata që quajtur procesin e drejtësisë tranzicionale në Shqipëri, që ka të bëjt me çfarë, ka të bëjt me ato nisma, iniciativa, si kjo e sotshme që u diskutua, që u hodh për deklarat nga Partia Demokratike, apo me nisma të tjera qofshin juridike, jo juridike, të cilat tregojnë një dëshirë, një vullnet të qeverisë shqiptare, të shtetit shqiptar, për të përballur me çfarë, për të përballur me diktaturën e komunizmit në Shqipëri. Ajo që deputeti Partisë Socialiste shkroi në grupin WhatsApp të Komisionit të Sigurisë së Kuvendit të Shqipërisë ishte një lloj kampane alarmi ndoshta, apo për disa mund të jetë një kampane alarmi, por për mua absolutisht jo, është një shenjë që unë e shoh në çdo lloj eventi që kanë të bëjë, që ka të bëjë me të kaluarën kaluarën diktatoriale të komunizmit, ka të bëjë me një simbolik të fortë që unë e gjej sidomos vitet e fundit në Shqipëri të shfaqur kudo publikisht me enverizmin. Dhe pikërisht ky rikthim i debatit për enverozhën për mua ka të bëjë me thelbin e komunizmit në Shqipëri, ka të bëjë me thelbin e diktaturës së komunizmit në Shqipëri që ne ende përfatkeqësisht pavarësisht 30 vjet tranzicion, por që në teori nga aspekti teorik 30 vjet nuk janë asgjë për sa i përket përballjes me krimeve të komunizmit, ata është të quhetur në drejtësi tranzicionale ku 30 vjet duket që janë shumë për jetën njerëzore, por 30 vjet nuk janë bërë absolutisht asgjë. Pse? Sepse ka munguar vullneti. Të gjitha nismat që janë bërë për sa i përket pikërisht implementimit të drejtësisë tranzicionale, dekomunizimit të shoqërisë shqiptare, nuk kanë të bëjnë thjesht me nisma ligjore në parlament për të Zonja Papa, që ka munguar vullneti, që ka munguar vullneti, kjo është e dukshme. Pse ka munguar sipas jush? Po, prita një orë dhe dua të flas pak gjithë. Pse ka, po pra, nuk kemi në leksion. Unë po ju bëj një pyetje. Ja, si jemi leksion. Pse sipas jush nuk ka patur vullnet? Kam të drejtë një 5 minutë të sqaroj. Zonja Papa, më dëgjoni pyetje kam. Pse sipas jush nuk ka patur vullnet? Se kjo është e rëndësishme. Që nuk ka vullnet, kjo është e dukshme. Nuk ka patur deri sot. Nuk ka patur vullnet për shumë arsye, nuk janë vetëm 1-2 me i përmend. Janë shumë arsye. Në radhë të parë ka qenë të gjitha nismat që u përmenda, qoftë nga aspekti, sidomos nga aspekti juridik, kanë të bëjnë me kanë qenë nisma një partizane, në kuptimin kanë qenë nisma vetëm nga një krah i caktuar politik. Krahu tjetër i cili ndroi anë në 91-shin me atë kongresin e partisë, ndroi emër, por nuk hoqi dorë nga trashëgimia komuniste në Shqipëri, nuk hoqi dorë nga enverizmi në Shqipëri. Përfaqësues pinjoll komunizmit janë në instancat e lartë Partisë Socialiste apo qoftë edhe në parlament apo kudo në institucione, shikni institucionet qeverisë së këtij vendi dhe do shikoni mbi emrat apo lidhjet familjare klientelizme me ish nomenklaturën komuniste në Shqipëri. Nuk ka pra të qënërit vetëm nga një anë politike, nga një herë edhe i komplikon pak gjërat. Pse? Sepse e bën nismat shumë politike, ndoshta dhe ngërçin që ne në këto 30 vjet kemi hasur në Shqipëri, ka të bëj pikërisht edhe me këtë lloj mos konsensusi, rënje dakord për sa i përket çfarë, për sa i përket zbardhjes përballjes me krimet e të kaluara të komunizmit apo qoftë edhe sui generis me të kaluarën komuniste. Dhe janë argjuar miliona euro për çfarë? Jo vetëm për aspektet politike, por kjo shoqëri nuk është dekomunistizuar edhe në aspektet edukative të saj. Në kurrikulat, sidomos arsimit para universitar, ka një mungesë të theksuar të projekteve të karakterit edukativ. Bëhen shpejt disa orë që kanë periudhën e komunizmit shumë të ngjeshur, 10-12 orë për sa i përket komunizmit. Nxënësit nuk din, nuk ka projekte konkrete, nuk ka vizita, mungon pra, sepse drejtësia tranzicionale nuk ka vetëm aspektin politik, nuk ka vetëm mungesën e këtij aspekti vullneti Atër. Politik, por ka shumë nisma, siç është rasti i muzeve. Sa muze kemi në Shqipëri për sa i përket periudhës së diktaturës komuniste? Sa memoriale kemi në Shqipëri të iniciuara? Ka një ligj që ka caktuar një datë për shembull, apo ka një listë që parashikon rezoluta e parlamentit që duhet të ngrihen muze apo memoriale për sa i përket viktimave të komunizmit? Më thoni, jemi në 2000 ligji është bërë në 2010 mos gaboj dhe jemi në 2021-shin. Okej. Okay. Kam një pyetje. E qartë. E gjithë pjesa për sa i përket vullnetit politik, por edhe një vëmendje nga ana e shtetit. Më thonë në cilën datë qeveria shqiptare shkon bën homazhe si ditën e pavarësisë apo ditën e 29 nëntorit për viktimat e komunizmit. Ka raste ku shkohet dhe përveç së Partisë Demokratike, përveç përfaqësuesve të institucioneve të shtresës për ndjekurve politik, cilat janë institucionet publike në Shqipëri, cilat janë institucionet qeveritare që E qartë. Ju e shpjeguat shumë qartë. I fundi shpjegimi në këtë moment që kam nevojë nga ju është ky. Ju jeni
kundër ndalimit me ligj të përdorimit të simbolikës komuniste, siç janë fotot, emri apo çfarë? Si qëndron kjo çështje? Për sa i përket simbolikës komunizme, nuk është vetëm figura e Enver Hoxhës. Ajo po. Enver Hoxha ka një rezolutë parlamentit në 2006 që Enver Hoxha është nxitësi, frymëzuesi, ideatori i sistemit komunist në Shqipëri, i diktaturës së proletariatit. Si i tillë është dënuar, janë dënuar krimet e komunizmit. Por simbolika, jo vetëm Enver Hoxha, mungesa në tekste shkollore ku të theksohet pikërisht kjo aspekti i një dhune represive të strukturuar, mungesa e memorialeve, mungesa e një date ku, ma tjetër për datën që është caktuar, data 20 shkurt, që është caktuar si dita e kujtesës për viktimat, më thoni, vetë shtresat për ndjekur politik ka debatet forta në duhet të jetë kjo datë pasi simbolizon rënjën e sistemit komunist, apo duhet një datë tjetër si që është revolta e Qavbarit, revolta e Spaçit në maj, për të përkujtuar ata. Pra, i gjithë kjo simbolik e fort nuk duhet parë vetëm në ligjin e ilustracionit. Qëfar duhet të dalë atërë? Zoja Pepa, papa, më falë. Papa, më falë. Ylli partizan. Ylli, Enver Hoxha, simbole drapër që kanë, të cilat janë simbolika të forta që fyen dhe shkaktojnë dhimbjet e viktimat. Ne në gjithë të diskurs, nuk është vetëm debati Enver Hoxhës, por janë viktimat, ku qëndrojnë viktimat në gjithë këtë diskurs që bëhet për sa i përket komunizmit në Shqipëri. Ne merremi me Enver Hoxhën, por harojmë. Nuk është problemi për shkak se edhe njeksimi që u bë pak në panel për sa i përket riabilitimit të Mitat Frashërit me Enver Hoxhën, të njësosh Mitat Frashërin me Enver Hoxhën, më duket diçik ironik, një ironi e fortë krahasuese për t'u bërë. Absolutisht jo, ka Mitat Frashë është komplet tjetër person krahasuar me Enver Hoxhën. Pra po t'i rikthejmë gjithë një Enver Hoxhën si shkaktari i kujt? I dhimbjes dhe i një dhune të strukturuar në shoqërinë shqiptare.